E kemi Vikason në këto momente. Kanë kaluar 4 muaj dhe nuk ka ende asnjë indicie se kur Gjykata e Lartë do të mblidhet për të dhënë vendim, vendim ky i cili është me interes shumë të lartë publik. Shtyrja në kalendat greke i kësaj çështje nga anë e Gjykatës së Lartë i intereson vetëm atyre që opozitën duan ta mbajnë virtualisht të përçarë. Edhe pse nuk ka asnjë dyshim tashmë se cili formacion dhe leadership politik përfaqëson realisht opozitën, të vetmit që bëjnë sikur nuk e kuptojnë se ashtu intereson, janë Gjykata e Lartë dhe Kolegji Zgjedhor. Kolegji Zgjedhor në fakt, në interesin personal të kryeministrit, ka shënuar rekorde juridike të padigjuara ndonjëherë në interpretimin e fakteve sipas dëshirës. Arsyetimet e kolegjit për të katapultuar vulën, siglën dhe përfaqësimin e opozitës te personi që flet gjumë në xhepin e Edi Ramës për nga kundërthënia logjike janë raste tipike për rekordet Guinness. Për këto arsye, sot në emër të Partisë Demokratike dhe të opozitës duam t'i bëjmë thirrje Gjykatës së Lartë të marrë një vendim sa më parë për një çështje të qartë si drita e diellit. Ndoshta është e tepërt të kërkojmë integritet dhe drejtësi nga kjo gjykatë, por minimalisht kërkojmë që të zbatojë afatet që përcakton ligji dhe qoftë dhe duke ulur kokën, si në rastin e Gjykatës së Apelit, të lexojë vendimin për këtë çështje. Ne dim se cili do vendim të jetë, e vërteta është vetëm një. Edi Rama nuk mund të emërojë opozitën shqiptare. Nuk mund as ta blej dhe as ta shantazhojë atë me dosje parash ruse apo premtime për të ndërtuar kulla në oborrin e Partisë Demokratike. Pazaret për dhënje primi elektoral në këmbim të vulës mund t'i bëjmë të gjithë vulhumburit, por jo me opozitën e këtij vendi. Prandaj një thirrje e fundit për Gjykatën e Lartë. Merrni në shqyrtim këtë çështje, siç edhe ligji dikton. Jepni vendimin tuaj, sepse shqiptarët e kanë marrë me kohë vendimin e tyre. Nuk besoj se kërkojmë shumë, kur kërkojmë vetëm zbatimin e ligjit, të paktën në respekt të procedurës. Ju faleminderit. Kasosh, këputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak në hapësirën e të ftuarit të ditës.